Avdul Zebi është një ndër muligjinët më të njohur në Peshkopi. Ai e ka hapur këtë biznes 6 vite më parë, fillimisht duke bluar miell misri për përdorim në blegtori. Në rrëfimin e tij për Report TV, Avduli tregon se gjithnjë më shumë banorët po i kthehen traditës së bukës me miell të bluar në mënyrë artizanale. Nisëm pak me një muli, tërsi kemi fillu të ishtëm diçka, se edhe kërkesa ka fillu të shtohet pak, njëzit janë këthy pak traditës, njëzit janë këthy pak prodhimit bio, po t'i thomi, ose prodhimit e vendit. Për misër, blum po t'u i sekret zona, që tu ke fillu nga Lura, Reqi, Qidhna, Slova, Kala e Dodës, gjithë që kalen këtë rrugë dherin qytetë. Jo është shtuar puna me ngritjen e çmimit të millit? Ndihet. Ndihet. Ndihet, është shtuar. Unë po thuj se kam klientë të rregull, se një kimulli është afirmuar tash timo. Po ndihet, ndihet mirë. Aktualisht në funksion janë 4 mulli në Bloje që punojnë me energji elektrike. Banorët e sjellin misrin nga fermat e tyre dhe e bluajnë kundrejt pagesës 600 lek për kuintal. Ani momentalisht jemi 4 mulli. 4 mulli kini në punë? Po, që punojnë. Ja, nuk punojnë shumë, punojnë 5-6 orë, se këtu ka një veçori, se aji që vjen në gjesë për qytet, e do të marrë dhe këtë punë. E marrën dhe këtë punë, e shkonë në fshatë, diku ka ora 2 e gjisëm, dhe në këtë moment ka punë për sot. Investimi këtu është i vogël, nuk është një investim kështë një qfarë, por kushtimi ndaj punës, krijon klientelën, krijon punën. Shërbimet po, se mullit blien, po, shërbimet i bëjmë vetë, mas ditëve i bëjmë shërbimet. Po, momentalisht e kemi një të punësum, me sezonal, si me thonë, me kotë pjesme, po a kemi. Në këtë mullin në fshatin Borovian, pra në rrugës nacionale Peshkopi Kukës, Avdul Zebi prodhon rreth 16 kuintal miell misri çdo ditë.